këtë rast. Këtë rast. Ne jemi që çfarë ka të threjë këtë diplomacion ashtu ashtu. Goja s'ma ke qenë për këtë fjalë për Amerikën. Jo, diplomacia është po. Na besoj këtu jemi me treguar dihet tona dihet me rajonin. Po pra, po se ishte në telefon. Ishte në telefon edhe ishte duke diskutuar me dikon tani e la telefonin edhe. Po, po, po. Po, si ta ktheu atë të mëhesh me tatimikun. Jo, e çfarë cucle ku shpin, po mendoj se edhe por nëse flasim për lindjen këtu ka shumë gjeshmëri me unë ja bëra një pyetje s'më dha përgjigje. Kush ka gjeshmëri unë? Jo, jo, ti se ke dëgjuar pyetjen. Se ke dëgjuar pyetjen. Tash është Hamasi për juve organizatë terroriste. Edhe për shkak të është për ty, organizatë terroriste Hamasi. Dhe pra mos më ndërprej çfarë do të thonë atë. Po si se ti na ndërpreve neve ne gjë. Ani vazhdon. Po, okay, shumë mirë. Hajt vazhdo profesor. Në vitin 1964. Liga Arabe, po. Si përgjigje e nevojave akute të domosdoshme dhe të patejkalueshme të gjendjes së arabëve në lindjet e mesme e krijon atë që quhet Organizata e Shtirimit të Palestinës, OCB-ja, me kryetar të saj Yasser Arafat. Kjo organizat nga themelimi e deri në vitin 1900